Shoqata ullishtarve Valdanosi për të tretin vit me radhë merr pjesë në panairin ndërkombëtar që mbahet në Kroaci. Kryetari i shoqatës Albene Lezaga vlerësoi si një udhtim studimor mjaft të voliçëm. Po, ne si çdo vit, si shoqatë e ullishtarve Valdanosi, organizojmë udhtimin studimor në Kroaci, sa i radhe do të jemi në Trogir të Kroacisë. Ne do të shkojmë me datën 26 këtij muaji dhe do të jemi prezent në atë manifestim ndërkombëtar i cili quhet Noçnjak deri me datën 29 të këtij muaji. Kjo vizitë studimore ka të bëjë me rrisit të cilat që i përket makinave, aty mund të shifen çdo lloj makinash që ka të bëjë me përpunimin apo saksisht për ullishtari. Aty mund të ka edhe profesorat të ndryshme të cilët mbajnë ligjërata në çfarë mënyre punohet ullishta apo krastitet ullishta. Ishte edhe paneli i degustimi i vojrit të ullirit, kështu që ka mjaft rrisi që mundet që na vlejnë neve si ullishtar. Këtë vit në panair gjithsej do të shkojnë rreth 60 antar. Që i përket shpenzimeve, kësaj rrale i mbulon një pjesë e mbulon shoqata e ullishtarëve Valdanosi, kurse pjesën tjetër e mbulon në sekretariati për ekonomi, pra para komunës Ulqinit. E duke krahasuar punën e ullishtarisë në Ulqin me atë se çfarë shihet në Kroaci, Elezaga shprehet se ne ende nuk jemi në nivelin e duhur. Shikoni, ata mund të them lirisht që janë shumë me kohë më përpara se na. Ata nuk e bëjnë vjeljen e ullirit si e bëjmë na, në këtë çfarë mënyre. Ata janë e punojnë krejtësisht ndryshe si na. Po ne kanë fjalën ndryshe ja si na. Kështu që unë mendoj se ata janë shumë më përpara se në atë aspekt. Elezaga shtoi se ne si ullishtar duhet të edukohemi më shumë në mënyrën se si duhet ta punojmë ullishtën.